Sadakaja kur jepet, pejgamberi alayhis salam ka thënë sadakaja i shëron sëmundjet. Sadakaja i largon belat, problemet. Pasha Allahun unë kam njerëz që i njoh që më kanë tregu tha hoxhë kena dhënë sadak tha para se mu nis diku për rrugë ka ardh tha kamioni tha na ka kalu tha për skejt tha qështu tha na ka kput rrugën tha po me maru të tënë me shku tha po qe sadak tha na ka pshtu ka ndodhë tha kem bo aksident Kem dhënë sadak qat ditë, kem bo aksident, jena dalë prej makine tonë, shnosh si mullat, po prej ma s'ko punë. Njeri nuk e di që tu nisesh, ku me ditë vjen ai gur prej atje neltit bjen, ti s'e di. Rreziki është i msheftë. Për qata njeri duhet ka të sillet në dje isha qytet edhe dulën po i shoh një katër qen. Ata gjithkund lypshin. Ndërsa ata qeni dallohet kur o ka lyp ushqim. Edhe gjinja kalojshin si të hutum. Secili, do ishin ka harë në kafin atë selametin e vet, a kafshët e shkreta ka lypin diku me hongër copë ushqim. Se s'mujnë me gjithë se që aty problem, qytet. Dhe tash jo që mu mburrun e stakfirullah se s'du ta bëj ato. Hina, ke market i vogël aty, i bleva do salçiçe. Janë dhe në zbritje ka herë. I gjon shumë lirë. I mora, veç ju dojnë ato. Katër shenjë. Tak, tak, tak. Rrëshën, veç këmshërshin qështu, si njeri. Subhanallah. Tak, tak, tak. Bismillah, bismillah. Kim obligime, mërë.